Falënderimet, madhrimet janë vetë për të madhin Zot Gjeleshanuhu. Ate falëndërojmë prej ti, ndihme dhe falje kërkojmë. Kë u dhëzonë Allahu në rrugën e drejtë, në rrugën islame, në rrugën e pastër, nuk ka kush e lërgonë për isaj, dhe kush do i cili për vetën e ti ka zgjedhur të lërgohët dhe të dëvijohët nga kjo rrugë e bukur madhështore, nuk ka kush që u dhëzonë tjetër përveç Allahu Gjeleshanuhu. Zoti është udhëzuesi dhe orientuesi tek e mira, prandaj ne falenderojmë Allahun pa mas me zemër dhe shpirt i cili na ka udhëzuar, na ka orientuar, i cili na ka hapur dritën e zemrës dhe të syve për të shikuar madhështinë dhe fuqinë e Zotit Gjeleshanuhu. E falenderojmë pa mas i cili na dha besimin që është më vlefshëm se çdo gjë në këtë botë edhe në botën tjetër. Dëshmojmë dhe deklarojmë se s'ka zot tjetër përveç Allahut, një të vetëm pashok, krijues dhe sunduës dhe ditën e gjykimit, Allahu fuqiplot. Po ashtu dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhammed Mustafa alayhis salam është rob dhe i dërguar i tij i fundit, pejgamberi mbë i zgjedhur i Allahut xhaleshanuhu, i cili e përmbylli me sukses shpallën hynore, i cili e qoi në vend amanetin që ngarkoi Zoti fuqiplot. Dhe kjo fe është përndar tashmë në të gjithë botën. Allahu Gjeleshanuhu thot në jetë Kurani, ku i drejtohet gjithë besimtarve, ku thot: o ju të cilët keni besuar, o musliman, o besimtar, keni frikë Zotin me një frikë të sinqert, dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë besimtar musliman dhe të bindur ndaj Allahut fuqiplot. Pra ne të cilët e besuam Zotin, duhet kemi frikë dhe respekt ndaj ti, edhe jetën duhet ta kalojmë me parimet e këtij besimi, edhe po ashtu ta mbyllim jetën si besimtar musliman në mënyrë që të fitojmë edhe botën tjetër, xhenetin e Allahut xhaleshanuhu. Po ashtu Allahu në një tjetër kuranori drejtohet gjithë njerëzve ku thot: o ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj i cili ju krijoi nga një vete, nga Ademi alayhis salam, dhe nga ai krijoi palën e tij Havan, dhe nga këto dy ushtuan shumë burra dhe gra. Keni frikë Allahun me emrin e të cilit përbetoheni, ruajni lidhjet farefisnore mes jush, me të vërtet Allahu është mbi këqyrës mbi ju. Vëllezër të dashur, do flasim disa minuta, disa çaste, për njeriun më të dashur në sipërfaqen e dheut, për njeriun më të mirë në sipërfaqen e dheut, për njeriun me pozitën më të lartë, për njeriun me cilësitë më të larta, dhe për njeriun me moralin më të lartë në sipërfaqen e dheut, që bota nuk ka parë as nuk do të shikojë ndonjëherë deri në ditën e kiametit. Dhe ky është profeti jon i dashur alayhis salam, Muhammed Mustafa alayhis salam, njeriu më i zgjedhur i Allahut xhaleshanuhu. Pra ky profeti alayhis salam është zotëria i të gjithë profetëve, sayyidul mursalin. Pra jo vetëm se është njeriu më i mirë të gjithë njerëzve, por është edhe profeti më i mirë i të gjithë profetëve. Allahu Gjeleshanuhu e veqoj dhe e cilësoj me këtë gratë të jashtëzakonshme për shkak të peshës dhe të përgjegjësisë që ka ky profet i madh tek njerëzit. Zoti e ka veçuar pejgamberin alayhis salatu wassalam me lavdata të ndryshme në shumë ajete kuranore. E ka veçuar atë si njeriu më i mëshirshëm në sipërfaqen e dheut, i cili tha: wa ma arsalnaka illa rahmeta lil alamin, dhe nuk të kemi dërguar ty vetëm si mëshirë për të gjithë botrat. Dhe e shpjeguam herën e parë se si pejgamberi selam ishte mëshirë për të gjithë botrat, atë të njerëzve, të gjindve, të melekëve, të kafshëve. Po ashtu Allahu xhaleshanuhu tregon në një tjetër kuranor që thot: tashmë ju ka ardhur një i dërguar nga mesi juaj, ati i vjen rënd për gjunat që bëni, ju a dëshiron të miren me gjithë zemër, që ju të shkoni rrugës së drejtë, dhe është i butë dhe i mëshirshëm me besimtarët. Tu të regon për disa cilësi të mrekullueshme të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili është shumë i butë, i cili ishte shumë i dashur me njerëzit, i cili u a donë të gjithmonë të miren besimtarve. Pra këto janë cilësi që jo çdo kush i ka në këtë dunja, por Allahu xhaleshanuhu e kishte veçuar këtë njeri të madh me këto cilësi të jashtëzakonshme. Po ashtu Allahu xhaleshanuhu e ka lavdruar dhe e ka veçuar me disa cilësi të tjera përsëri në Kur'an, ku thot: ja ayyuhan nabiyyu
inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. O profet, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar, sjellës të lajmit të mirë dhe si paralajmërues. Po ashtu Allahu xhaleshanu e ka lavdëruar atë me moralin e tij më të lartë në këtë dunja, ku Allahu thot: "Wa innaka la'ala khuluqin 'adhim." Me të vërtetë ti, o pejgamber, o Muhammed, je në një shkallë të lartë të moralit të mirë, je në një shkallë të lartë të karakterit dhe sjelljes të jashtëzakonshme që mund të ketë një njeri në këtë dunja. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është njeriu me moralin më të lartë dhe këtë e dëshmon vetë Allahu fuqiplot. Njeriu me karakterin më të mirë, njeriu me sjelljen dhe edukatën më të mirë në sipërfaqen e dheut. A nuk duhet ne ta ndjekim rrugën e këtij njeriu të madh? A nuk duhet ne ta ndjekim shembullin e këtij njeriu të jashtëzakonshëm që Zoti na e ka sjellë ne? A nuk është Allahu i cili na ka dashur të mirën ne edhe na e ka sjellë këtë profet madhështor dhe të madh? Edhe me këto cilësi të jashtëzakonshme, po ashtu dhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shumë hadithe ka treguar për vlerën e tij i cili i ka në këtë dunja, ku thot profeti sallallahu alajhi wasallam: "Unë nuk jam dërguar përveç se për të përsosur moralet e larta të njerëzve." Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte ardhur si një mësues, si një edukator, si një udhërrëfyes, si një ndriçues për njerëzit për të mësuar moralin e lartë që duhet këtë njëri. Pra ndaj, një musliman nuk mund konceptohet pa moral. Një musliman nuk mund konceptohet pa sjellje dhe pa edukat. Një musliman i mirë nuk mund konceptohet pa patur karakterin e mirë dhe burnor. Nuk i shkon që edhe një musliman thot jam musliman edhe të ketë karakter të dobët, të gënjej, të mashtroj, të shaj, të ofendoj. Pra nuk shkojnë këto të dyja. Musliman do thot njëri i drejt, i pastër, i veçantë, i zgjedhur i Zotit. Kur Allahu të ka zgjedhur dhe të ka bërë musliman, ti duhet ja anashkalosh të gjitha këto veset e liga në mënyrë që të marrë shembullin e njeriu më të dashur tek Zoti xhaleshanuhu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj erdhi ai i bekuar, prandaj erdhi ai nderuar për të na mësuar ne se si të jemi në këtë dunja, për na treguar se si duhet të jemi ne si musliman, për të na treguar udhën e drejtë në këtë botë dhe për të na treguar se si të shkojmë tek Allahu xhaleshanuhu, njerëz të pastër, njerëz të edukuar, njerëz të moralshëm, njerëz të formuar nga ana intelektuale dhe nga ana karakterit. Nuk i shkon një muslimani të jetë i paditur dhe ignorant, Zoti na ruaj. Nuk i shkon një muslimani të ketë cilësi negative që nuk i përshtaten sipas vlerave kuranore dhe vlerave profetike. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Ai i cili nuk ka turp, le të bëjë çka të dosë pastaj." Zoti na ruaj. Nëse në një shoqëri apo nëse tek një person largohet turpi edhe morali, nuk ke çfarë të presësh nga një njeri pastaj. Prandaj vëllezër, ti kushtojmë rëndësi kësaj vlere të jashtëzakonshme, ta ndjekim shembullin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam i cili ishte në një shkallë të lartë të moralit. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka edhe shumë cilësi të tjera të jashtëzakonshme që vetë i kanë dëshmuar shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilët kanë jetuar çdo ditë me të. Pra këto nuk janë prralla që njerëzit i thonë, por këto janë fjalë të atyre njerëzve që kanë jetuar me këtë njeri të madh dhe e kanë përjetuar këtë njeri edhe kanë marrë nga shembulli i tij i jashtëzakonshëm. Thonë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte dinjitos, ishte me karakter të jashtëzakonshëm dhe ishte me një sjellje morale shumë të lartë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gëzonte respekt në sytë e të gjithë njerëzve. Pra, me sjelljen e tij, me edukatën e tij, me moralin e tij, me karakterin e tij, me burrninë e tij, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gëzonte respekt jashtëzakonshëm tek të gjithë njerëzit. Kështu pra duhet të jemi edhe ne si musliman, të gëzojmë respekt tek tjerët me anë të moralit dhe të sjelljes. Edhe daveti më i mirë që mund të bëhet tek të tjerët, nuk ka nevojë ti mi fol shumë për fenë islame, por sjellja jote, korrektesa jote, edukata dhe morali jote ndaj të tjerëve, kjo është daveti më i mirë
që mund t'i bësh ti tjetrit për ta ftuar në fen islame. Se çfarë ftese mund, çfarë vlere mund të ketë fjala jote që ti thua beso Zotin, ti thua hajde fal namazin, edhe vet Zot na ruaj mund të kesh karakter të dobët, moral të ulët, sjellje të keqe, me mashtrime, me përgojime të tjera të tjera. Pra pejgamberi selam, i cili gëzonte një respekt të jashtëzakonshëm tek të gjithë banorët e asaj zone ku jetoi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithmonë fytyra e tij ishte e ndriçuar por si hëna, për shkak të pastërtisë së tij, për shkak të bukurisë së tij, për shkak të buzëqeshjes së tij, i cili gjithmonë me njerëzit ishte i buzëqeshur, gjithmonë me njerëzit, edhe nëse ai kishte probleme dhe halle, kur takonte njerëzit, i takonte me një fytyrë të butë, me një fytyrë të buzëqeshur, me një fytyrë të pastër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë ecjes së tij e mbante shikimin poshtë për shkak të modestisë që kishte, për shkak të moralit të lartë që kishte ai. Nuk heste me menjëmasi, kurrë në kurrës. Pejgamberi selam kur heste në grup me njerëzit, rrinte gjithmonë mrapa, por mos të treguar madhështi, por mos të treguar menjëmasi, sikur bëjnë sot liderët botëror, Zot na ruaj, të cilët rrinë para, të cilët duan shërbëtor, të cilët duan bodyguarda e të tjerë e të tjerë. Pejgamberi selam ishte edhe lider shpirtëror, edhe lider ushtarak, edhe lider shtetëror, por ai ishte më modesti i gjithë njerëzve. Rrinte në fund të njerëzve. Imagjino, njeriu me vlerat më të mëdha rrinte në fund të njerëzit për shkak të modestisë që kishte, alayhi salatu wasalam. Prandaj ai është shembulli jon. Ai është udhërrëfyesi jon, i cili na çon tek Zoti xhaleshanuhu. Ai fliste pejgamberi selam, pra fliste vetëm në rast të nevoje, nuk fliste shumë. Prandaj edhe hadithi pejgamberit selam thotë: ose fol të drejtën, ose më mirë për ty është të heshtësh. Pejgamberi selam pak fliste. Kur fliste pejgamberi selam me njerëzit, fliste në mënyrë të qartë dhe të drejtë për drejtë që ato ta kuptojnë. Natyra e tij gjithmonë ishte e butë dhe e ëmbël në sjellje me njerëzit. Nuk ishte nënçmues ndaj të tjerëve dhe nuk ishte për ules ndaj të tjerëve. Nuk zemërohej kur për gjërat e kësaj bote. Pra nuk i bënin përshtypje gjërat e kësaj bote dhe nuk zemërohej me njerëzit, por ai zemërohej thot kur bëi fjalë për të drejtën e Allahut xhaleshanu, për të drejtën e Kuranit dhe Sunetit. Pra kur bëi një padrejti, ai zemërohej. Interesohej shumë për shokët e tij, interesohej për hallet dhe problemet që kishin ato dhe mundohej që t'i zgjidhte më aq sa kishte mundësi. Kur dikush shkonte dhe i kërkonte diçka, kur nuk e kthente duar bosh, por i jepte sado pak që të kishte. Respektonte të moshuarit pejgamberin selam dhe ishte i mëshirshëm ndaj fëmijëve. Ai ishte gjithmonë i buzëqeshur, ai ishte gjithmonë i butë në sjellje me njerëzit, nuk ishte kurrë i ashpër, nuk ishte asnjëherë zemërlik pejgamberi selam, nuk ishte gojë rënd kur fliste, nuk i turpëronte askënd, nuk ulte dhe nuk nënçmonte askënd, nuk ofendonte asnjëri në këtë botë. Ishte shumë i duruar kur dikush fliste dhe e dëgjonte atë deri në fund të bisedës së tij. Shikoni çfarë cilësish madhështore që kishte pejgamberi joni dashur alayhi salatu wasalam. Cilësi që askush nuk i ka pasur dhe askush nuk do t'i ketë deri në ditën e kiametit. Prandaj ne duhet ta ndjekim rrugën e këtij njeriu të madh, ne duhet të marrim nga karakteri dhe nga cilësitë e këtij njeriu të madh, ne duhet të marrim nga udhëzimi i këtij njeriu të madh, ne duhet të marrim nga sjellja morale dhe nga shembulli i jashtëzakonshëm që kishte ky profet i madh i Zotit xhaleshanuhu. Morali i tij i lartë tregohet edhe tek dëmi që i bën jo besimtarët, dhe ai kurr nuk u lut ndaj tyre, edhe pse kjo ishte një drejtë e tij që ai mund të lutej ndaj tyre, siç bën profetët e tjerë. Nuhu alayhi salatu wasalam ju lut Allahut kundër popullit të tij. Musa alayhi salatu wasalam ju lut Allahut kundër popullit të tij. Pra këto vepruan mirë, por pejgamberi jon alayhi salatu wasalam veproi akoma dhe më mirë
sepse nuk u lut kundra tyre, por gjithmonë ai lutej që Zoti t'i uzoj dhe t'i orientoj. Transmetohet në luftën e Uhudit, ku edhe pejgamberi selam ishte prezent, ati ju thyen dhëmbët, i doli gjak nga dhëmbët, ran tokë, ju dëmtua ftyra e bukur e pejgamberit selam dhe selam. A kupton sa e rëndë dosh që dëmtohet profeti Zotit, ti dali gjak profetit, edhe shokët e ti i than, o profet, ti mund të lutësh Allahut kundra tyre që ti shkatëroj. Jo, thot, nuk kam ardhur për të mallkuar njerëzit. Unë kam ardhur si mëshirues, si udhëzues ndaj tyre. Prandaj i tha, o Zot, fali popullin tim sa ato nuk di. Ja, grada dhe shkala e lartë e këti njeriu të madhë, e këti njeriu të dashur, e këti njeriu që a donë të gjithmonë të mire njerëzve, edhe pse kishte drejt për shkak të dëmit që i bon, për shkak të zullumit që i bon ati, ai kur nuk u lut kundra popullit të ti, por gjithmonë është lutur, o Zot udhëzoj, o Zot fali se nuk din ato. Po ashtu të regohet në ngjarjen e Taifit, ku pejgamberi selam shkoi për t'i ftuar njerëzit në fen islame. Ato nuk e pranuan, madje nxorën fëmijët edhe njerëzit e çmendur, edhe e kanë goditur me gur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, derisa thuhet këpucët e tij janë mbushur me gjak për shkak të goditjeve të gurëve të fëmijëve. La ilaha illallah. U godit pejgamberin selam, u gjakos pejgamberin selam dhe shkoi ul në një kodër. Aty erdhën me lajket e maleve. O pejgamber, jemi në dorën tënde, na urdhëro. Ti bashkojmë këto male dhe ty mysim njerëzit. Jo, tha pejgamberi selam, kurrën e kurrës. Unë dua vetëm Allahu mos tjetë mërzitur me mua. Dhe nuk e di a e bëra punën ashtu si që duhet. Prandaj lutëm për popullin tim. Edhe thuhet që nga Taifi ka ndalë shumë besimtar edhe shumë dietar të mdhej. Imagino që po të ishte lutur pejgamberi selam kundra tyre, do ishin shkatruar edhe s'do kishte besimtar, as nuk do kishte dietar. Por zemra ti e butë, zemra ti e pastër, dashuria e ti për popullin e ti, ai donte që njerëzit të udhëzohen, ai nuk kishte hallin e vetë, ai gjithmonë çante hallin për njerëzit. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është njeriu më i zgjedhur. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka falur edhe një beduin, i cili erdhi dhe e kapi për gryke fort, sa që ju skuqën sytë. I tha, pse nuk u mjep mua nga plaçka luftës? Me egërsit madhe ky beduin. Pejgamberi selam nuk i tha asgjë, vetëm i tha njerëzve, jepni çfarë kërkon. La ilaha illallah. Pejgamberi selam e fali ata të gruan çifute, e cila ja helmoi mishin. Pavarësisht se Xhibril alayhis salam erdhi dhe i tregoi, o profet, se ai mish është i helmuar mos e ha, por profeti alayhis salam përsëri e fali ata të grua. Pra ai ishte njeri i falës, ishte njeri tolerant, ishte njeri i mëshirshëm, ishte njeri i butë, ishte njeri i dashur me të tjerët. Prandaj vëllezër, duhet ta duam shumë pejgamberin e selam, duhet ta ndjekim rrugën e tij pejgamberit e selam, duhet të lexojmë dhe të mësojmë nga jeta e tij e bukur në mënyrë që ai të jetë udhërrëfyesi jon. Pejgamberi selam duhet të jetë shembulli jon këtë botë. Shembulli më i mirë është vetëm profeti e selam. Ne nuk kemi shembull tjetër. Ne nuk na intereson njerëzit tjerë për të marrë shembull, sepse askush nuk mund të jetë më i mirë se shembulli i pejgamberit Muhammed alayhis salam. Prandaj, të gjithë këto njerëzit e famshëm nuk kanë asnjë vlerë para pejgamberit selam. As tek gishti i këmbës së pejgamberit alayhis salam nuk shkojnë. Prandaj ta ndjekim atë njerëz të madh, do të jemi të shkëtuar në këtë botë edhe në botën tjetër. Allahu na udhëzoft tek e mira, Allahu na orientoft tek e mira, Allahu na pastroft zemrat, Allahu na udhëzoft drejt rrugës së drejtë. Amin, elaj në ahsen el kelam, u ablenga në nizam, kelamu Allahi melik il aziz il alam, kema kale ta'ala fil kelam, wa idha kurja el Kur'anu, fa stemi'u lehu, wa ansitu la'allam.